Thank you, Madam President, and I thank SRSG Caroline Ziade Merë for fjalën her përfaqësuese e and Shtetit welcome të the presence of Gujanës, Their Excellencies, the Presidents of Serbia and Kosovo at today's meeting. Guyana acknowledges and supports the important Guyana work of the një United Nations Interim Administration Mission in Kosovo, UNMIK, rëndësinë e misionit ndërkombëtar në Kosovë dhe besojnë se misionet ndërkombëtare synojnë në ndërtimin e mirëbesimit në radhët e shoqërisë, të cilat duhet çojnë në normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit, gjë që është veçanërisht kritike. In the execution of its mandate. The collaboration of a wide spectrum of UN agencies, including UNODC, Bashkëpunimi mes agjencive të ndryshme të OKB-s, among others, with Kosovo's government and me civil qeverinë e society, Kosovës dhe shoqërinë civile, janë jetike për të krijuar në formimin e një shteti solid dhe për një paqe afatgjatë. Including vandalism of the mission's offices. We call on the relevant authorities of Kosovo to ensure the protection Ne kemi folur me përfaqësues të qeverisë së Kosovës për rëndësinë e këtyre misioneve dhe si këmbim ato u kanë ofruar akses dhe misioneve ndërkombëtare në institucione. Mendoj se ky mekanizëm, pra institucione ndërkombëtare, mbeten jetike që paqja të arrihet. Progresi i arritur në dialog në vitin 2023 ishte inkurajues, por ne jemi të shqetësuar nga veprimet që kanë shuar në përshkallëzimin e situatës dhe mosveprimin e autoriteteve. Ne inkurajojmë reflektimin mbi këto veprime dhe bëjmë thirrje për zhvillimin ekonomik dhe social të minoriteteve etnike. Ne u kërkojmë autoriteteve të Kosovës të implementojnë detyrimet sa i takon të drejtave të pakicës serbe. Guyana mbështet Kosovën e pavarur dhe demokratike, e cila mund të marrë pjesë në organizata ndërkombëtare. Por duam të shohim edhe implementimin e marrëveshjeve të arritura. Qytetarët e Serbisë dhe Kosovës duhet të jetojnë në paqe dhe prosperitet. Fjalën e merr përfaqësuesi i Kinës. I welcome the presence of His Excellency Mr. Vučić, President of Serbia, at today's meeting. I listened attentively to the briefing provided by Special Representative Ziad. Dëgjova me vëmendje fjalimet e zyrtarëve. Frequent violence and security incidents on the ground are truly worrying. Dhuna në terren dhe intimidimet janë shumë shqetësuese. Vendimi i autoriteteve të Kosovës për të hequr dinarin ka cënuar normalitetin e jetës së serbëve të Kosovës. Ne I bëjmë thirrje Prishtinës që ta tërheqë këtë vendim të paarsyeshëm dhe të mos ndërmarrë veprime të njëanshme që cënojnë situatën. Krijimi I asociacionit të komunave serbe është pjesë e rëndësishme e marrëveshjes së vitit 2023. Ne shpresojmë që BE do të veprojë lidhur me këtë çështje me panshmëri dhe me realitet. Çështja e Kosovës në këndvështrimin e Kinës ka qenë e qartë. Ne mbështesim të dy palët që në bisedime
dhe të arrijnë zgjidhje të përbashkëta përmes dialogut. Gjatë këtij procesi, pavarësia, sovraniteti dhe integriteti i Serbisë duhet të respektohen. We support the continued work of the United Nations Interim Administration Mission in Kosovo. Ne vazhdojmë të mbështesim punën e misioneve ndërkombëtare në Kosovë dhe Prishtina duhet të respektojë këto institucione dhe të lehtësojë punën e tyre. President, last month Muajin e kaluar, Rusia kërkoi një takim për 25 vjetorin e bombardimeve të NATO-s. Por disa vende anëtare refuzuan ta bënin këtë. 25 vjet kanë kaluar që kur NATO bombardoi Jugosllavinë. Situata në Kosovë mbetet e tensionuar. Vendet dhe njerëzit në Ballkan ende u druan konflikteve. Wars have been waged in the name of human rights and humanitarianism against sovereign countries. The UN Charter and international law have been repeatedly violated. The warnings and lessons from that war 25 years ago remain sobering. Duket se nga ngjarjet e 25 viteve më parë nuk është mësuar asgjë. Dy vendet duhet të zgjidhin problemet përmes dialogut. If we allow the biggest fist to have the final say, the sovereignty and independence of small and less powerful countries will be undermined, justice will cease to exist, and the pursuit of peace will be eternally elusive. Second, the principle of respect for state sovereignty and territorial integrity për should be applied sovranitetin dhe universally integritetin rather than territorial selectively on the basis duhet të of expediency. aplikohet në mënyrë të barabartë në After të gjithë waging a globin war against dhe jo në Yugoslavia, mënyrë NATO selektive. repeatedly invoked the protection of human rights Pas and subsequently carried out military bombardimit operations të in Libya and other Jugosllavisë, places. Facts have NATO shown that the so-called narrative of human rights above e sovereignty vuri is theksin tek të effectively drejtat e reducing human njeriut. rights to a political tool to interfere Por in the sot, internal affairs of kjo states. çështje Ultimately, është kthyer such a në një practice not only politik, në eroded çështje në një sovereignty, mjet but also failed politik to deliver the promised për të protection of ndërhyrë human në rights. çështje ndërkombëtare. Third, in the pursuit of national security, states should uphold the concept of indivisible security and Dhe seek sa i common takon security, sigurisë, rather than shtetet achieving their own duhet security të at the bazohen expense tek of siguria e others. përbashkët dhe jo tek siguria në Embracing kurizë and të implementing tjerëve. a common, comprehensive, cooperative and sustainable security concept represents a Duhet të long-term mbizotroj approach to tackling një global sen security challenges. sigurie i gjithëpërfshirës. Ethnic and communal issues in a country should be properly resolved by the government and people of that country through their own efforts within legal framework, and should not be used as an excuse for external interference. Most countries in the world are Shumë multi-ethnic. vende në Any botë communal tensions janë and fault multietnike lines should be resolved organically dhe through çdo gjë intercommunal duhet të dialogue, zgjidhet exchange, nëpërmjet interaction, and dialogut, integration. integrimit dhe zhvillimit The ekonomik. coexistence of multiple communities in Kosovo Bashkëekzistenca e is shaped by shumë history, komuniteteve në Kosovë achieving merr formë tolerance, nga historia. reconciliation, and harmonious coexistence among all Arritja e ethnic groups in bashkëekzistencës Kosovo në serves the harmoni long-term and fundamental interests duhet of në all Kosovë, parties. duhet të We jetë hope afatgjatë that all parties can draw lessons from history, dhe të reflect përfshijë të on gjitha themselves, palët. contribute more to the maintenance of peace and security, and prevent a relapse into conflict in Kosovo and the wider Balkans. Në mënyrë që China të remains committed to shmanget working with all parties rikthimi i to make konflikteve në sustained Kosovë efforts dhe në të gjithë to Ballkanin. promote the peaceful coexistence of the two communities Duhet të and the promovohet political settlement of bashkëjetesa relevant issues in Kosovo. Thank you, President. miqësore